Sarand 2011. Ore vonë. Joni ka rënë në qetësi për të rimarrë forcat për të nesërmen e zhurmshme. Reflektimi i dritave dhe hënës, që takimin e parë e bëjnë në tapetin e kaltër të detit, sikur don të thotë, ne po bëjmë bilancin e ditës, po shijojmë edhe ne ato që prania e njeriut sjell në Sarand. Sarand, moj Sarand. Sa ëndra thuren duke parë bukurinë tënde. Sa poezi shkruhen e do të shkruhen për ty e për qetësinë e valve të jonit. Sa dashuri lumturohen duke shijuar ty, o e bukura e bregut. Me mira njerëz kanë hedhur do hedhin në ditarin e tyre kujtimet, për jetimet në gjilën e ëmbël të oazit tënd. Sa smundje ke shëruar e plag dashurie ke mbyllur, me jodin magjik që prodhon kur perëndon dielli. Sa çifte kanë mjaltuar unazat e martesës në altarin e krip ëmbëlit jon. Sa njerëz ke prite përcjell verë dimër, pranverë vjesht. Nga fëmia i palindur e deri tek më i moshuari, njerëz të thjesht e deri tek fituesi i çmimit Nobel, ministra, deputet, kryeministra e president. Por moje mira Sarand, ka 5 vjet që ke shtruar sofrën e madhe të këngës së Vallës Xhame. Gjithmonë ke qenë e zhurmshme darkave, por asnjëherë në historinë tënde nuk ke patur dasmore dhe ndurë të veshur me kostumet më të bukura në botë. Asnjëherë nuk ke përjetuar emocionin ndjesi që të shkakton kënga e vallja shqipe, e sidomos ajo e qamërisë. Është një mrekulli, dhe nuk ka pend shkrimtari apo poeti të përshkruaj këtë mrekulli, të det ngjyrash e tingujsh që çdo verë të kanë përgdhel ty o Saranda e pjalmi shpirtëror të çdo shqiptari, por jo vetëm. Unioni artistik, pas shtektimit të gjatë nga Tuzi e Presheva, nga Tropoja në Tiranë, sot ka sjellur rreth 1000 artistë nga të gjitha trevat shqiptare për të shpallur ty, o e mira Sarand, me dekret të veçantë, pa shkronja e fjalë, por me këngë valle, kryeqytet të përhershëm të këngës e Vallës Xhame. Një ditë Joni i tha malit: "Më jep rrënjët e thella të historisë, më jep borën si kësull të krenarisë, më jep misteret e shpellave e legjendave, të bëj biografinë e qamërisë që unë lag e shikoj çdo mëngjes." E mali i tha Jonit: "Më jep vëlla valët, të shpërndaj jehon e mall për qamërinë. Më jep tapetin e kaltër që mban shtruar, dimër verë, të kërcej vallën e Osman Tagës. Më jep thellësinë t'ja jap zërit tim që kënga e vallja shqiptare të shpërndahet edhe aty ku dielli e hëna nuk futën tokë." Sot, së bashku me popullin e Sarandës, me artistët pjesëmarrësit, festojmë 5 vjetorin e këngës dhe Vallës Xhame. Për 5 vite me radhë, në këtë stadium ishim së bashku në një bashkëpunim të frytshëm me Bashkinë e Sarandës, Ministrinë e Kulturës, Turizmit dhe Sportit të Shqipërisë dhe Partinë për Drejtësi, Integrim dhe Unitet, për t'i dhuruar qytetarëve të Sarandës net të mrekullueshme. Për 5 vite me radhë, 3 net kanë qenë
ditë të shënuara dhe net të shënuara ku Saranda është kthyer në kryeqytet i kulturës kombëtare shqiptare. Tu ishte qytetërimi kaonik me kryeqytet Finicin. Amfiteatri Finicit kishte 15.000 vende, më i madh se Akropoli i Athinës. Këtu u firmos paqja midis perëndorive të Maqedonisë, Ilirëve dhe Romës dhe kanë ruajtur identitetin e pastër shqiptar. Dhe ata kanë bërë nëpërmjet këngës, vallës dhe penës. Prandaj sot në Sarandë jemi të kërcejmë vallën Osman Takës, të këndojmë vaj mall për Çamrin, por dhe të majmë qëndrim kombëtarisht për të. Jemi të thurim vargje me penën e Hasan Tasinit, e Bilal Xhaferit. Më lejoni të përshëndes të gjithë artistët që kanë ardhur nga trevat ku flitet dhe këndohet shqip të marrin pjesë dhe të nderojnë festivalin e 5 të këngës dhe valles elegante Çame. Më lejoni të përgëzoj organizatorët e këtij festivali, të përgëzoj zotin Haklaj për vullnetin dhe për dëshirën e tij për t'i sjellë Shqipërisë festivale siç është Dardania në veri të Shqipërisë dhe festivali i këngës Çame, të cilat tashmë janë futur në festivalet e trashëgimisë shpirtërore shqiptare. E të dy, një ditë u mblodhen së bashku, si dy miq të përjetshëm. Një herë në Vjeshk e një herë në Breg. Shtruar në sofrën e këngës e vallës Çame, e cila si vjet feston 5 vjetorin. 5 vjetorin, sepse nuk hesht kënga Çame, nuk thahet pulsi i këngës së bukur, sepse e sillin djepat e fëmijëve që flen ende në ngërmadha, amanetet e lënë në breza, shpirti që amron ndër breza, që e kanë të gjallë këngën, ballën e kujtesës, melodin e mbijetesës. Valle burrash, valle rëndë, jemi zot në vëndin tënë, historia e ka thënë, kush na preki tregoj vëndo. Valle burrash, valle rëndë, jemi zot në vëndin tënë, historia e ka thënë, kush na preki tregoj vëndo.
që ma dhurove ti. Si e veçantë është që këtu pranë, bashkë me ne janë grupe nga Kosova, nga Maqedonia, nga gjithë trevat e Shqipërisë. Unë nuk mund gjej dot fjalë më të bukura se sa këto këngë, këto valle, këto veshje, këtë vitalitet që mund t'i ketë vetëm një komb si kombi shqiptar, i pasur në kulturë, i pasur në histori, vetëm një komb si kombi shqiptar, i cili është autokton. Aty ku e ka vënë Zoti, që kur është krijuar kjo botë, mund të ketë rrënjë kaq thella, rrënjë kaq të bukura, për cilët ne jemi të gjithë krenar sot. Por gjithë to vlera të gjithë trevave shqiptare i ka bashkuar në një kolan të madhe vlerash, pikërisht Unioni Kombëtar Artistik, dhe unë dua një duartërkitje për këtë union, edhe për zotin Azgan Haklaj, një mik të vyer të gjithë shqiptarëve, por në veçanëri të shqiptarëve të Çamërisë. Sot, si që shifni, ne jemi gjithë bashkë. Jemi bashkë sepse ne kemi një kulturë, jemi bashkë sepse ne flasim një gjuhë, jemi bashkë sepse ne kemi një flamur i cili valvitet kudo që jeton shqiptarët. Të dashur miq, vëllezër dhe motra, është nder dhe kënaqësi e veçantë për mua me cilësinë e kryetarit të bashkisë, me cilësinë e mikpritësit, t'ju falenderoj për këtë pjesëmarrje në qytetin tonë Sarandës. Në një të veçantë, doja të falenderoja Unionin Artistik të Shqipërisë, zotin Azgan Haklaj, dhe gjithë stafin drejtues që zgjodhin qytetin tonë të Sarandës për të zhvilluar këtë aktivitet mbarkombëtar këtu në Sarandë. Jam mirënjohës të gjithë grupeve pjesëmarrëse në këtë, nga Shqipëria, nga Kosova, nga gjithë treva shqiptare, kudo që ndodhen, dhe ju garantoj se në vitet e ardhshme Bashkia e Sarandës, populli i Sarandës do jetë gjithmonë mikpritës për ju. Nder dhe falenderime për gjithë ju që na nderuat me pjesëmarrjen tuaj në qytetin tonë. Faleminderit të gjithëve. Merë më këngë si krash shqiponje, më dërgo largë në Çamëri, të pi ujë në ato troje u rrita që fëmi. Çamëri më i dritë e zjarit, që nxjerr lule vit pas viti. Ja kjo këngë më bëri djalë, si ilaç për mallin tim. Dhe në vdes më i pa të parë, do të ngrihem përsëri. Ashtu si gjithmonë, kishin ardhur grupe, ansambl, artistë të ftuar nga të gjitha trojet shqiptare, Presheva, Kosova, Ulqini, Maqedonia e shumë ansamble nga Shqipëria, Mërkati, Konispoli, Delvina, Lora, Fieri. Ishin ato që i dhanë jetë, bukuri, duke sjellë visaret më të mira që krahina e Çamërisë ka në këngë, valle e melodi. Certifikat, Shoqata Patriotike Çamëria, i jep titullin Nderi i Çamërisë, Unionit Artistik të Kombit Shqiptar me president zotin Azgan Haklaj, për kontributin e çmuar në evidentimin, përhapjen dhe gjallërimin e trashëgimisë kulturore të krahinës së Çamërisë. Këshilli i Përgjithshëm Kryetari Ardian Tana.
Unioni Artistik dhe Bashkia Sarand, si promotor të këtij festivali, si ngjarje më e madhe e vitit në fushën e artit popullor, si veçanti e gjithë aktiviteteve masive që zhvillohen në Shqipëri, duhet të ndihen krenar, se ndonë se jo pa vështirësi, ja arritën qëllimit të tyre për njohjen, promovimin e evidentimin e vlerave të rralla të kësaj treve kulturore. Grupi Ulqinit ishte risia jo vetëm se merrte pjesë për herë të parë, por edhe për repertorin brillant që solli, duke rrëmbyer nga fillimi në fund programit duartrokitjet e ngrohta sinqerta të spektatorëve, por edhe të kolegëve të tyre artistë. Vallet e kënduara a cappello ose